Përshëndetje, natyrisht ne kemi bërë takimet e para, po përsëri dhe në emër të kryetarit të partisë. Do doja të thoja që realisht ndihem jashtëzakonisht shumë mirë që më është ngarkuar detyra që të pasoj punën e mirë që kanë bërë të gjithë kolegët në drejtim të Partisë Socialiste të Qarkut Durrësit dhe padyshim punën fantastike që ka bërë Ani, edhe pse e re, si thua, në jetën politike, por shumë determinante në të gjithë punën që ka bërë struktura e partisë në qarkun e Durrësit. Rezultatet kanë qenë fituese. Vijmë nga disa gara fituese në qarkun e Durrësit, por realisht kur do duhet që të analizojmë punën e çdo qelize dhe jo më pastaj punën e çdo njësie dhe punën e çdo partie bashkie që ne kemi tani në gjithë agjendën tonë të muajve në vazhdim, kuptohet që kemi shumë nevojë për procesin e vërtetë të rienergjizimit strukturës sonë në të gjithë territorin. Kjo fazë do të jetë faza e kalimit të çdo organizate, anëtarësimeve të reja, për t'u futur në fazën e zgjedhjes së bashkëkryetarëve socialistë në çdo organizatë socialiste dhe për të mbyllur procesin me atë të zgjedhjes të kryetarëve në të tre njësitë tona. Pra, kemi një punë shumë të rëndësishme për të bërë në ditët në vazhdim dhe për këtë duhet që gjithsecili nga ne në qelizën e ngarkuar të bëjë maksimumin. Por, padyshim, më shumë për gjitha këto, fjalën do ia kaloj kryetarit të partisë që, si gjithmonë, në Durrës është më se i mirëpritur. Shumë faleminderit të gjithëve dhe më vjen edhe mirë edhe keq që një pjesë duhet të rrinë në këmbë, disa të tjerë kishin mbetur jashtë. Gjë që besoj tregon që partia këtu është e gjallë, është e motivuar, e angazhuar. Dhe dua ta filloj në radhë të parë duke bërë një falënderim të posaçëm për Anin që tani unë do të bëj timen, ty s'bën përshtypje, unë s'ka, s'e bëj për ty fare. Për Anin që mbajti një barrë ekstra përveç detyrës së kryetares së bashkisë duke drejtuar qarkun. Dhe për hir të vërtetës me natyrën e vet të përmbajtur edhe gjakftohtë arriti që ta administroj si duhet në këtë periudhë, edhe fal mbështetjes edhe ndihmës së tjerëve, ku në mënyrë të veçantë dua të falenderoj Klodin, e cila është tani më një shtyllë e patundshme dhe pazëvendësueshme e Partisë Socialiste këtu në Durrës, pastaj edhe të tjerët, deputetët më të rinj që janë bashkuar skuadrës së Durrësit për punën që kanë bërë. Dhe sigurisht që dua t'i uroj mirëseardhjen Blendit. Blendin ju e njihni mirë sepse ka drejtuar dhe më parë qarkun, është tani më një veteran i skuadrës së Partisë Socialiste edhe ka të gjithë eksperiencën edhe butësinë e nevojshme për të krijuar një atmosferë ashtu siç duhet për proceset që kemi përpara dhe natyrisht për zgjedhjet e ardhshme vendore, ku ne kemi të gjithë arsyet besojmë se duhet t'i fitojmë të treja bashkitë, duke filluar natyrisht nga Durrësi, por deri atë ditë duhet edhe të bëjmë punët që duhet. Në ndërkohë që ne kemi sot një moment të historisë tonë ku për herë të parë, besoj unë, fati i buzëqesh shqiptarëve. pasi për herë të parë ne gjendemi në një pozitë ku të mëdhenjtë që na duhen i kemi të gjithë me vete. Dhe në ndërkohë kur ne duhet të materializojmë një ëndërr të vjetër që ka qenë ëndrra e të gjithë brezave për ta shkëputur përfundimisht Shqipërinë nga pika ku në vazhdimësi jemi gjendur në vështirësi të mëdha historike dhe për ta pozicionuar në anën e Europës edhe zyrtarisht, jo vetëm gjeografikisht. Por nga ana tjetër ama, besoj ju kujtohet që unë e përsërisja vazhdimisht, që na duhet një mandat më i fortë se ky që kemi, se ai që kishim, për ta bërë realitet objektivin historik të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Sot Shqipëria duhet të vrapojë për të mos e lënë të mbyllet atë derë që na është hapë. Është hap një derë që s'ka qenë kurrë realisht e hapur për ne. Na kanë thënë ata gjithmonë, ne ju duam këtu me ne, do vi një ditë, po punoni. Kështu që ne duhet të bëjmë çmos që të mos e lëmë derën të mbyllet pa hyrë brenda. Dhe që mos ta humbim duhet të konfirmojmë fuqishëm Partinë Socialiste në zgjedhjet e ardhshme, që janë më shumë se kurrë zgjedhje politike, nuk janë thjesht zgjedhje vendore. Duhet që Partia Socialiste të jetë shumë e vetëdijshme që fati e ka dash që të na bjerin ne në kurriz një gur kaq i madh për ta ngjit në atë në metrat e fundit dhe për ta vendos në majë duke e vulos prezencën e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kjo është diçka që kështu e ka sjell rrota e historisë dhe ne duhet vetëm të bëjmë atë që na kërkohet. Ta bëjmë këtë gjë realitet. Ne duhet ta kapim trenin e historisë patjetër. Nuk du të zgjatem më shumë me fjalim. Dua që t'ju lë juve mundësinë që të bëni pyetje, të ngrini shqetësime, kështu që kush e do fjalën, bujrum. Kush do çojë dorën i pari e para, sipas dëshirës, për çfarëdo qoftë që keni merak. Përshëndetje të gjithëve, quhem Erald Musabelliu dhe unë kam dy pyetje. E para lidhet me procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian në arenën ndërkombëtare dhe e dyta lidhet me procesin e ndarjes territoriale administrative. Për sa i përket pyetjes së parë, doja t'ju pyesja nëse forcat ekstremiste në Gjermani dhe në Francë do të fitonin zgjedhjet që do të zhvillohen në vendet e tyre, a ndikon kjo në procesin e anëtarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian? Dhe janë të vërteta lajmet që 9 shtete të Bashkimit Evropian kanë vendosur veton kundër procesit të Shqipërisë për t'u anëtarësuar. Dhe pyetja tjetër ka të bëjë me numrin e deputetëve në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë, pra e lidhur me ndarjen territoriale administrative. A mendoni se numri i deputetëve duhet të reduktohet dhe pse mendoni që kjo duhet bërë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare? Faleminderit. Okej, të falenderoj. Tani, uh, unë besoj që duhet ta shohim këtë çështjen e anëtarësimit në Bashkimin Evropian nga dyja anët. Procesi i anëtarësimit ka një anë që lidhet me ne. Ka një anë që lidhet me ata. Dhe Bashkimi Evropian është si kjo këtu me dy kate, me ndryshimin që ata në kat dytë nuk janë në komë, janë ulë. Dhe në kat të parë është komisioni, është Brukseli, janë 35.000 punonjës atje që merren me të gjitha aspektet e Bashkimit Evropian. Që të gjitha, me të gjitha shtetet, me politikën e përbashkët për bujqësinë, për mjedisin, për... Edhe një pjesë e tyre, një seksion atje në kat parë, merret me vendet që duan të futen në Bashkimin Evropian, edhe ndjek çdo ditë ça bëjmë, si e bëjmë, edhe kjo është e lidhur me detyrat që ata na vënë. Dhe na ndjekin në proces. Dhe sipas atyre gjërave që bëjmë ne, ata çojnë letrën kat dytë edhe thonë, këta i mbarun këto detyra që kishin për këtë fazë. Prandaj, ne ju propozojmë, ne ju rekomandojmë që t'ja hapim negociatën. Ata në kat dytë tashti nuk shofin si ata katit parë. Ata në katit parë shofin detyrat. Kati parë si shkollë, kati dytë është si marrje në punë. Atje në kat dytë janë 27 shtete që secili prej tyre duhet thotë dakord ose jo. Një mjafton thotë jo, nuk bëhet. Dhe jo vetëm për ne, po për gjithë vendimet që merr kati dytë, duhet 27 të jenë me i menje. Pse ky proces është shumë i rëndësishëm për ne pavarësisht katit dytë? Sepse ndërkohë përmirësojmë Shqipërinë këtu. Të gjitha këto reforma, të gjitha këto procese e bëjnë Shqipërinë shtet. Dhe prandaj janë një ushtrim jashtëzakonisht i dobishëm për ne. Pra, bëhet Shqipëria si vend i Bashkimit Evropian. Tani, a mund të ndodhi që në 2027-ën politika në Francë të ndryshojë për keq në raport me këtë? Po, mund ndodhi, shumë e mundur. A mund ndodhi që në Gjermani të ndodhi njëjta gjë? Po, mund ndodhi. Po ndërkohë kemi ne në një rrugë tjetër përveç se ne të bëjmë detyrat tona dhe të përmirësohemi këtu? Se në fund fundit përfituesit jemi ne këtu. Kështu që ne duhet jemi gati. Kjo është e rëndësishme. Dhe për këtë arsye, kur fillum negociatat, ne i hapëm të gjithë kapitujt në 11 muaj, nuk i ka hap asnjëri në 11 muaj, po i hapëm se ishim përgatit me vite përpara. Dhe ata thoshin pastaj, ua, çudi e madhe, po sa po Shqipëria sa mirë. Po sa mirë po na ka surprizuar Shqipëria, kush di çfarë prisni. Kjo e nëntë shteteve pastaj është barsalet, komplet. Barsalet që në shtete kanë vu veton. E para herë veton e ve njoni. Pra ne quhet veto. Tjetra pastaj është vot, s'është veto. Po që nëntë nuk është më veto, është vot. Nuk ka fare. Tani, cili është procesi tani aktualisht që flasim? Tani, komisioni ja ka dhënë raportin, ka thënë këta më janë në rregull, i kanë bërë të gjitha, jemi marrë vesh me këta, i kemi caktu. Tani vijnë ata nga ata të kati dytë, çojnë ambasadorët në kat parë. Vijnë ata poshtë, ulen me ne dhe me komisionin. Ne dhe komisioni jemi në një anë. Shtetet janë në anën tjetër dhe fillojnë pyetjet. Çohet njëri thot, mirë, mirë, dakord kjo thot, po çka keni bërë ju për minoritetet? Për shembull, si do ta zgjidhni këtë punë? Çohet tjetri thot, po mirë, si ta garantojmë ne që juve nuk do t'ju ndryshojë mendja për këtë punë? Çohet tjetri, edhe është pyetje përgjigje, pyetje përgjigje, pyetje përgjigje, janë disa raunde pyetjesh. Sot pash raportin për raundin e fundit që ishte bërë, edhe pyetjet fillojnë janë më pak, më pak, më pak. Kur s'ka më pyetje, dhe pyetjeve i përgjigjet komisioni, nuk i përgjigjemi ne. Ne na mbron komisioni aty. Mbaron kjo, besoj deri në fund të prillit, fillim të majit dhe pastaj do dali rezultati. Pastaj do ndodhi siç ndodhi me bordin e paqes, ju kujtohet që thoshin nuk ka ftesë. Po unë e kisha ftesën. Nuk ka ftesë. Doli ftesa të nesërmen. Bo. Pastaj thanë, po kjo që e ka ftesë për shumë, s'e ka vetëm e këtij. Pastaj erdhi ai në Zvicër, unë shkova, isha këtu me vajzën e vet. E, jo, shef, nuk shkoj se e ndaluan, se do ta kështu, do, ore jam me gocën, si. Pastaj shkova atje, pastaj thanë, a, i korruptum ky, i korruptum ai, iku Amerika. Tashi doli Gjermania, më rregull. Erdhi maj, e do e ngrejnë flamurin gjermon Shijak ne. Dakor? Ngrejnë flamurin gjermon aty ke lagja Lugina, e do i themi, hajde këtu tashi, se në Shijak ka një veto kundër negociatave. Hajde e merë me Shijakun. Që t'i bësh atyre? Kjo është historia. Po nuk ka asnjë veto, s'ka asnjë problem të kësaj natyre, është vetëm proces. Kjo është për deputetët, pastaj unë mendoj që s'ka shqiptar që nuk është dakord që të ulet numri i deputetëve. Megjithëse edhe besoj që në qoftë se ne e çojmë 101 deputet, që ta mos ta mbajmë numër çift, që të jemi gjithmonë me një tek, jemi më mirë, besoj. A ka një merak tjetër për këtë punën e Amerikës e të Gjermanisë? Po, i ve pak vajzës. Përshëndetje, unë jam Teuta. Kisha një pyetje, a do ndikoj lufta në numrin e turizmit në Shqipëri? Në fjalë të turizmit që do vinë në Shqipëri. Do ketë? Unë besoj që lufta i ka dëmtu shumë miqtë tanë në Dubai, në Doha, në Abu Dhabi, në Riyadh dhe ata, sidomos Dubai, turizmin e ka një anë, i ka dëmtu shumë. Unë besoj që ka dëmtu dhe Turqinë, se njerëzit janë dhe po e përsëris për fat keq, por kjo unë mendoj do përkthehet në më shumë njerëz që do vinë këtu. Se Shqipëria nuk ka arsye që çfarë do ndikoj këtu. Këtu vetëm luftë s'ka. Këtu ka sherr. Sa të dush, por luftë jo. Nuk besoj se ka ndikim, përkundrazi unë besoj që ka ndikim pozitiv për ne. Ajo që është frika më e madhe janë çmimet. Edhe nafta, ju e patë vetë si kërceu në momentin që filloi lufta atje. Dhe u bë disa ta herë që ne kemi plan, tak, na deli gjë tjetër. Doli larg qoftë tërmeti, edhe pandemia, pastaj lufta në Ukrainë, çmimi i energjisë elektrike, tani kjo tjetra, ça të them unë? Ishte edhe një tjetër që donte fjalën? Po. Atëherë përshëndetje, një pyetje kam unë. Durrësi edhe kësaj radhe shkoi më tepër se ç'ishte herën e fundit, me votat flas. Në lidhje me entin e banesave, ndoshta është mundësia që ndërtohen pak më tepër edhe flas njerëzit që janë nevojë apo çiftet e reja apo e tjerë e tjerë të kenë mundësi që ndoshta me çmimet që janë sot nuk blejnë dot shtëpi, po të jepen mundësia nëpërmjet shtëpive që mund të paguhen avash avash. Unë vetëm këtë e kisha. Tashi, unë besoj që ajo që Durrësi ka nevojë është më shumë të ketë akoma më shumë investime, patjetër dhe ne po bëjmë do bëjmë më shumë. Tani kemi diskutu me Anin për të bërë dhe një program për parkimet nëntokësore ose dhe mbitoksore, sepse ka shumë nevojë për parkime këtu. Patjetër që do bëjmë edhe investime të tjera, ndërkohë që më në fund edhe ato problematikat që ishin me jo prona, jo porti, jo dreqi për marinën u zgjidhën dhe tani aty po punohet me ritëm. Edhe do jetë një e ardhur e madhe për Durrësin, ndërkohë që kemi dhe dy projekte të tjera goxha të mëdha në bregdetin e Bashkisë Durrësit që shpresoj t'i materializojmë shpejt, në mënyrë që të rritet edhe më shumë atraksioni i Durrësit për botën. Se këtu gjithë sfida është që të sjellim një edhe një kategori tjetër turistësh, ata që shpenzojnë shumë. Jo thjesht ata që, ok, shumë mirë janë, por nuk shpenzojnë shumë, që vijnë me ato paketat e tjerë e tjerë, patjetër që kanë atë rolin e tyre, por duhet sjellim turistë që shpenzojnë shumë, që lënë shumë lek këtu. Dhe për të bërë këtë na duhen strukturat që të jenë të gatshme që t'i sjellin, marina, hotelet e kështu me radhë. Për sa i përket strehimit është absolutisht një nga pikat më më delikate të gjithë këtij zhvillimi, që si do t'i jepet akses më shumë njerëzve që punojnë, por që nuk janë të pasur në strehim. Pra, tani jemi në fazën kur Nuk kemi vetëm problemin e strehimit social, pra si të strehojmë ata që janë më të varfrit, por kemi tashti duhet kemi hyrë në fazën kur duhet të flasim edhe për strehimin e përballueshëm. Dhe jemi duke bërë një riorganizim komplet të gjithë procesit të politikës edhe të procedurave dhe të politikës strehimit dhe të agjencisë. Kemi vendos dhe jemi i vetmi vend që e kemi për hir të vërtetës, një 3% në taks për strehimin, vetëm për strehimin në lejet e ndërtimit. Edhe Bashkia e Durrësit ka potencialin që të krijojë të ardhura të konsiderueshme nga lejet e ndërtimit. Tani, ne do t'i mbledhim këto të ardhura në një fond vetëm. Pra nuk do t'ja patjetër që nevoja për strehim në Tiranë është më e madhja, por nuk do t'ja lëm vetëm Tiranës, po themi. Ndërkohë që kemi një bashki tjetër, që juve s'ju shkon mendja ndoshta, që është bashkia e dytë mas Tiranës për të ardhura të vetat, që është Himara. Pse? Se në Himarë ka shumë projekte ndërtimi, por Himara nuk ka nevojë për strehim. Pra Himara e merr atë 3% plus, se taksa është 8 plus, po Himara merr 3%, po nuk ka nevojë për strehim, sepse Himara nuk ka problem njerëz që duan të blejnë apartamente për të jetu. Kështu që do krijojmë fondin e përgjithshëm dhe janë disa formula që do fillojmë të lehtësojmë marrjen e shtëpive nga ata që janë në punë, që kanë një pagë etj etj, që janë të ri, që kanë disa parametra, por që prapë se marrin dot shtëpinë. Dhe për këtë dhe shteti do vendosi disa garanci bankare, ndërkohë që kemi fillu për shembull me kredi me zero interes për mësuesit, për punonjësit e policisë, për ushtarakët, kemi fillu një program. Këtë vit ishte viti i parë dhe funksionoi, po mësum dhe ne ca gjëra më mirë. Këtë vit do ta zgjerojmë, kështu që kemi filluar këtë proces, sepse është realisht problem. Kjo temë është temë shumë, shumë delikate, shumë e prekshme, shumë e mprehtë dhe duhet, ne do fillojmë ta trajtojmë, po do duhen vite që gjithçka të shkojë aty ku duhet. Ndërkohë që do hapen perspektiva për këtë, patjetër. Ju falenderoj shumë.